Leonis Frangu i akuzuar nga Prokuroria Speciale se mori pjesë në luftra të huaja krahas ISIS-it, u paraqet edhe sot në gjykat për të dëgjuar kundërshtimin e avokatit të ti ndaj aktakuzës. Avokati Fehim Alaj në kundërshtimin e ti ndaj aktakuzës tha se dëshmitari imbrojtur e ka identifikuar Leonis Frangun përmes disa fotografive, por për atë veprim hetimor mbrojtja s'ka qenë e njoftuar. Alaj tha se kështu është shkelur parimi i barazisë së palëve si njëri nga parimet kryesore në procedurë. Ndryshe nga Alaj, prokurori special Faik Halilaj kërkoi që kundërshtimet e avokatit mbrojtës të refuzohen dhe të kalohet në shqyrtim gjyqësor. Ne kemi pranuar kundërshtimin e mbrojtësit të akuzuarit, të cilin e kemi analizuar dhe pas analizimit kemi ardhur në përfundim se pretendimet e mbrojtësit në fjalë nuk kanë dhënë bazë ligjore. Nëse shkojmë pak a shumë pika shkurta në radhë se në procedurën e hetimeve prokuroria ka respektuar plotësisht kodin e procedurës penale të Republikës Kosovës, është kundërshtuar nga mbrojtësi identifikimi i dëshmitarit. Për neve procedura e identifikimit ka qenë plotësisht po, dëshmitarit A2. Po. Për ne procedura e dëshmitarit A2 ka qenë plotësisht e bazuar në dispozita ligjore. Prokuroria e akuzon Leonis Frangun se më 19 mars të vitit 2014 nga aeroporti i Prishtinës ka fluturuar për në Turqi e më pastaj nga atje ka shkuar në kufi me Sirin, ku i është bashkangjitur ISIS-it. Frangu tërkohën e ka mohuar këtë pretendim të prokurorisë dhe është deklaruar i pafajshëm.